Mirëmbrëma të gjithëve. Dje në mëngjes ka përfunduar procesi i votimit për postin e kryetarit të Partisë Demokratike. Nuk pati asnjë surprizë, u rizgjoth zoti Lulzim Basha me 91% të votave, ndërkohë që gjatë një procesi të kontestuar nga shumë ish deputet dhe figura të rëndësishme të Partisë Demokratike, për diskutuar për këtë temë, për rizgjedhjen e Bashës. Shkakun përse Partia Demokratike pësoi një disfat madhe në zgjedhjet e 25 qershorit dhe me të gjitha, si do jetë opozita e dytë e Lulzim Bashës, i ftuari jemi sotëm është sekretari organizativi i Partisë Demokratike, zoti Enno Bozdo. Zoti Bozdo, mirëmbrëma, faleminderit për pranuar ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Juve si e gjykoni procesin? Nuk jeni shprehur për procesin e rizgjedhjes së Lulzim Bashës. Ishte legjitim, ishte i duhuri? Unë dhe disa kolegë mi që mbajmë poste ekzekutive brenda partisë, kemi zgjedhur të mos shprehemi sepse kemi qenë personalisht deri diku përgjegjës për procesin. Dhe sigurisht që të qenurit konstruktiv, të qenurit ndershëm, të qenurit pa anshëm është pjesë e pozicioneve që ne mbajmë. Jemi kujdesur gjatë kësaj periudhe që përpara se procesi praktikisht të hapej dhe deri në çastin përfundimtar të tij, që së bashku me kolegët e tjerë, me zotin Gjana, me ata që ishin antarë të Komisionit Operacioneve Elektorale të Partisë Demokratike, të sigurojmë dy gjëra, ndeshmërinë e procesit dhe transparencën e procesit. U arritën këto? Unë them po. Në mënyrë absolute po, sepse ne pam një votim i cili kaloi, do të thoja unë, po thuaj se pas një problem, ndoshta mund të ketë pasur probleme shumë të vogla, po thellësisht neglizhueshme. Transparent për gjithë punën që është bërë, është komunikuar vazhdimisht nëpër mjetëve të mass medias çfarë po bën komisioni, ku qëndron çështjet me të cilat merret komisioni. Dhe pastaj mbi gjitha ne nuk patëm asnjë lloj ankimimi as nga dy zotrinj që kandiduan, as nga përfaqësuesit e tyre. Duke nënkuptuar kështu që rezultati tashmë është i pranuar. Vetë zoti Selami uroi zotin Basha për këtë. Prandaj nga pikpamja organizative, nga pikpamja statutore, në mënyrë absolute ky është një proces mos i ligjshëm, sepse të gjithë komponentët e rëndësishëm garës, e them edhe një herë tjetër, janë siguruar, u siguruan. Dhe kuptohet që kemi të bëjmë një operacion masiv, sepse nuk është e thjeshtë që të kërkosh 60.000 vetëve të dalin dhe të votojnë. Besoj se kjo jep deri diku themun përgjigjen pyetjes tuaj, sepse ndoshta me legjitimitet ju pastaj do keni parasysh dhe gjëra tjera. Sigurisht, sepse kam përshtypjen që do të pyesni. Po, kemi një orë intervistë, do kemi kohë të ezaurojmë të gjitha, por ju tha donë që një proces transparent dhe një proces i ndershëm. Por ndërkohë edhe ai që shumë vete konsideruan një kinse rival dhe zoti Selami pra u shpreh shumë i shqetësuar që thoshte është një garë totalisht e pabarabartë. Le të marrim një shembull, listat e kandidatëve. Nuk është njësoj sikur në Partia Demokratike, votuesve, listat e votuesve. Është njësoj sikur Partia Demokratike të hynte në zgjedhje pa ditur, pa pasur listën e votuesve nga KQZ-ja. Nuk do isha dakord me krahasimin tuaj. Atëherë le të themi se çfarë krahasimin mund t'i vazhdojmë pafund, sepse nëse kemi parasysh ato që kërkoi zoti Basha në garën me Ramën dhe ato që mori, deri dhe elektricistin e selis Partisë Demokratike duhet ta kishte zoti Selami do. Por janë dy procese thellësisht ndryshme. Është garë elektorale. Është garë elektorale, po proceset janë thellësisht ndryshme. Sigurisht që dy proceset janë me interes për publikun, pra janë procese të cilat publiku ka interes, por në procesin e parë vendoset kujt i shkon pushteti. Dhe ka një legjislacion të tërë, të thelluar në ç'më mënyrë palët garantohen që procesi do të jetë i drejtë dhe i ndershëm. Në procesin e dytë kemi të bëjmë me i garë brenda familjes. Tani le të flasim pak për ta shtyquajtur aksesin në listat e votuesve, se besoj kjo ishte pyetja juaj dhe këtë përgjigje doni të merrni. Çfarë janë listat e votuesve? Listat e votuesve janë listat e antarësisë Partisë Demokratike deri në një çast të caktuar, kur sistemi mbyllet dhe nuk pranon më antarësime në mënyrë që mos influencoj garën.
Këto lista u përgatitën, këto lista ju dhanë kryetarëve të degëve, ju shpërndan kryetarëve të degëve. Të dy kandidatët kanë pas aksesin e tyre gjithmonë në këto lista. Të dy kandidatët kanë pas njerëzit e tyre në të gjitha degët. Listat u pan, u verifikuan, pati ankesa për mos përfshirje apo Përse këtë pretendim të zotit Bashës, të zotit Selami, përse nuk i thoshi domun që zotri ti kërkon listat, por listat mund të shkosh ti marrësh? Patjetër që ti thuhet dhe publikisht, po krijohet një perceptim domun që patjetër që është. Patjetër që është. Publikisht dhe në mënyrë private, patjetër që është. Këto janë listat Partisë Demokratike. Janë menaxhuar nga degët e Partisë Demokratike dhe nga qendra e Partisë Demokratike. Përfaqësuesit e tyre kanë pasur akses të plot e dy kandidatëve, akses të plot në këto lista. Jo vetëm kaq, por kanë punuar mbi këtë lista në mënyrë që asnjë antar i Partisë Demokratike të mos lihej pa votuar. Ne kemi patur vetëm një precedent i cili ka qenë në vitin 2013, kur për herë të parë Partia Demokratike u zgjodh kryetari me një antar një vot. Ai ka qenë një proces i cili për shumë njerëz ishte i kontestuar edhe për faktin se kishin testën e Partisë Demokratike në dorë dhe nuk arritën dot për shkak të ngjarjeve të votonin, për mënyrën se si ishte infrastruktura zgjedhore. Ne sot bëm të mundur që edhe njerëzit të cilët nuk kanë testën e re të Partisë Demokratike, janë antarë të vitit 1991 e më tutje, të kenë mundësi që të votojnë në një regjistër të veçantë, nëpërmjet fotokopimit dhe administrimit të gjithë dokumenteve të tyre personale, deri te karta e identifikimit. Kjo është arsyeja që ju pat që 60.000 veta votuan dhe nuk pati qoftë edhe një ankesë të personave që i ishte hequr e drejta e votimit. Ne pam dhe njerëz që votuan nga 3-4 herë. Media donde dhe rrjetet sociale i kanë denoncuar. Kjo gjë ka ndodhur, por më lejoni t'ju them edhe diçka tjetër. Kjo Parti Demokratike është pjesë e mjedisit social shqiptar. Dhe në çdo raport të OSBE-Odirit, duke filluar nga viti 1992, një ndër problemet thelbësore ka qenë votimi familjar. E tu duhet ta theme. Ç'e kupton votimi familjar? Ka gjithmonë një paragraf, ndoshta edhe më shumë se një paragraf në të gjitha raportet e OSBE-Odirit, veçanërisht për përmirësimin e zgjedhjeve të tjera. Votim familjar do të thotë që kryefamiljari shkon dhe voton edhe në zgjedhjet e mëdha. Në emër të gruas, të fëmijëve, të babait dhe të nënës. Nuk përjashtoj që kjo gjë të ketë ndodhur edhe këtu. Në emër të një shoku, i cili nuk mund vinte dot, në emër të gruas, e cila ka qenë smur, ose gruaja në emër të burrit. Dhe besoj se ky është një problem me cilën ne duhet ta zgjidhim në nivelin kombëtar, jo thjesht në nivelin partijak. Por lejoni të them diçka. Në një operacion të tillë, ngjarje situata të tilla mund të ndodhin. E rëndësishme është që këto mos influencojnë apo të jenë në një nivel të tillë që të mos kenë asnjë lloj influence në rezultatin e garës. Dhe besoj se kjo gjë ka ndodhur. Nuk them se ka qenë perfekt. Nuk them që problematikat e votimeve që ne i hasim kudo nuk ndeshën. Jemi pjesë e Shqipërisë, jemi gjysma e elektoratit shqiptar. Të tilla gjëra. Komisionerët janë edhe në zgjedhjet e tjera ku lejohet që të votohet familjarisht. I shkelim nga një sy të gjithëve. Kur vjen ai i Partisë Socialiste, bëjmë sikur kundërshtojmë. Kur vjen i Partisë Demokratike, mundohemi ta mbrojmë që ai të votojë edhe për gruan që mos humbi vot. Ky është realiteti, këtë duhet ta themi. Nuk e besoj se bëhet fjalë për raste të tilla. Nëse i përgjigjem pyetjes tuaj. Dhe ju thoni që qetë transparent, po ndërkohë kamerat nuk lejohet të hynin në takimet që filmimi që ju referuat kishte bërë ishin servirura nga zyra e shtypit e zotit Basha. Dhe nuk lejoheshin asnjë televizion, asnjë kamerë. A ju thoni për debatin? Po, për debatet, për takimet që kanë pasur kandidatët me strukturat, me korpusin elektoral? Mundet. Ka qenë një garë brenda familjes dhe besoj se të gjithë demokratët që kanë qenë sallë kanë pasur mundësinë jo vetëm dëgjojnë çfarë thot zoti Basha dhe zoti Selami, por unë di dhe situata të tëra në shumicën absolute degëve kur të dy kandidatët, veçanërisht zoti Basha ka marrë pyetje, dhe pyetje jo të thjeshta, dhe është përgjigjur. Pastaj, nëse kjo gjë vlen për publikun apo jo, kjo është një politike PR-it partisë tonë etj, unë nuk jam i gatshëm edhe në pozicionin për ta diskutuar se mund të ketë pro, mund të ketë dhe kundra në këtë situatë. Jo, ne kemi një përvojë të vendeve më të zhvilluara, Amerikë, Francë, Itali, që ka primary, që kandidatët janë në garë të rësisht të barabartë, dhe ai që është kryetar partie, dhe ai që mund t'i ketë fituar zgjedhjet dhe jo humbur, dhe është të rësisht i barabartë, dhe zhvillohet në një debat publik që
dhe mediat janë të hapura, mund ta transmetojnë. Ndoshta kjo është diçka që ngelet për të përmirësuar. Ka dy lloj primary, pra primaret brenda partisë, që ju i referoheni, primare ku voton vetëm antarësia e partisë, dhe në përgjithësi ky është debat që ndodh brenda familjes, dhe primare ku nuk voton vetëm antarësia e partisë, po votojnë të gjithë zgjedhësit. Veçanërisht në këto raste, ky lloj debati që cilët ju i referoni është një debat që është i hapur për të gjitha mediat. Veçanërisht këto raste. E them edhe një herë tjetër, ndoshta kjo vlen të diskutohet dhe të përmirësohet, por nuk besojnë që cilësinë e procesit të ndodhur e prish apo e cënon në mënyrë të pandrejshme nëse pati media në sallë apo jo, dhe nëse mediat arrinin të transmetonin të gjithë fjalët e zotit Basha në 70 degët dhe fjalët e zotit Selami në 70 degët dhe pyetjet dhe përgjigjet. Sigurisht është një element që është transparente. Për këtë bie dakord. Paktën për një gjë biem dakord donë që këto ishin zgjedhje nga këto që janë zhvilluar në Shqipërinë gjatë 25 viteve të fundit, madje edhe jo nga më të mirat. Zgjedhjet brenda partisë tonë. Jo, zgjedhjet që ju zhvilluat së fundi janë kopje e zgjedhjeve që janë zhvilluar në Shqipëri gjatë 25 viteve të fundit. Nuk do të thoja këtë, sepse për fat keq zgjedhjet që janë zhvilluar në Shqipëri në 25 vitet e fundit, për fat keq e them këtë gjë, janë zgjedhje që veçanërisht në vitet e fundit, në 2 zgjedhjet e fundit, po shkojnë drejt përgjegjësimit të ndjeshëm standardeve. Dhe ky është një problem shumë i madh. Nuk është më një problem politik, por është problem kombëtar. Po kthehemi tek zgjedhjet në Partinë Demokratike, që tek momenti i parë. Nuk mund ta mbaroj këtë dot që Po, okay, mbaroj. Po, okay. Çfarë dua të them me këtë, që Partia Demokratike humbi për zgjedhjet, të cilat kanë qenë humbja është aty dhe ne e shohim. Këtë nuk ka njeri, besojnë me arsye që ta mohojë. Por humbja e Partisë Demokratike dhe debati mbi humbjen e Partisë Demokratike nuk duhet të mbivendoset aq më pak të tjetërsoj një debat tjetër, po kaq të rëndësishëm. Më lëroni t'ju them me dëshpëri më të madhe që paratë e hedhura për blerjen e votës, këtë fushat kanë qenë ekzemplare, të papara ndonjëherë. Dhe unë personalisht, në pozicionin që kam mundësi të kem dhe burime të shumta të informacionit, kam qenë ndjeni të blerjes votës, blerjes kartës identitetit, duke filluar që nga fillimi i këtij viti, kur Partia Demokratike ende s'kishte nisur dot fushatën e saj dhe aq më tepër protestën e saj në 10 ditore. Ju më tashmë me drejt mund të pyesni, ju morët ministër teknik, ose pse? Jo, do t'i marrim me radhë të gjitha. Dhe thoni që u blen votat, thoni ju. Po ndërkohë keni marrë 230.000 vota më pak se sa në momentin kur dorëzuat pushtetin pas 8 vjet qeverisje. Dhe kjo është e vërtetë. Kjo është ajo që unë thash. Kjo është një humbje që cilët duhet të tretet ngadalë dhe me arsye. Duke i vajtur deri në fund një për një të gjitha llojet e shkaqjeve pse sollën këtë gjë. Por nga ana tjetër, dhe këtë e them me dëshmëri të madhe, e kam thënë publikisht gjithmonë, e themi mes kolegëve, e themi pas një lloj, le të themi, kompleksit të kësaj përmendje. Nuk duhet kemi frikë të merrem me veten tonë dhe të kuptojmë çfarë eksaktësisht bëm gabim ose shumë gabim që mbritëm deri këtu. Por me ta thënë këtë, dhe kjo është diçka që i takon Partisë Demokratike. Pikërisht kjo më interesonte më shumë don. Çfarë nuk ka shkuar? Me ta thënë këtë, duhet që absolutisht të merremi dhe një proces i cili ishte paralel dhe ishte shumë i fuqishëm, jashtëzakonshëm, që ka tjetërsuar në mënyrë të ndjeshme vullnetin e shqiptarëve. Raporti OSBE-Odirit flitet por minimalisht 7 mandate të influencuara direkt dhe të humbura nga Partia Demokratike, pikërisht për këtyre mekanizmave. Paraja, administrata publike, presioni mbi votuesit dhe gjithë mjetet e tjera të jashtëligjshme. Mund biem apo mund mos biem dakord, por ky është një problem vërtet shqetësues. Ja do shkoni 47 mandate nga 40 që keni aktualisht. Po prapë jeni shumë se 40, por s'është kjo çështje. Po nuk shkoni prapë në 57 që kishit në zgjedhjet e 2013-s. Kjo është vërtet. Cili është shkaku? Nuk e di se unë jam në pozicionin tashmë të bëj një analizë të plot. Kam mendimin tim. Flisni si sekretar organizativ. Çfarë nuk shkojnë në strukturat e Partisë Demokratike? Nuk besoj se ka qenë diçka që nuk shkon në strukturat e Partisë Demokratike. Unë them që ka pasur disa arsye,
Besoj një problematikë ndjeshme ka qenë listat e kandidatëve për deputet. Ka shumë pretendime ndoshta të arsyeshme që këto lista mund të ishin edhe më shumë përfaqësuese. Por çdo qoftë kjo ndihet nivelin e lartë elitar të partisë dhe jo më shumë poshtë tek militanca. Them që kemi patur një program qeverisës të jashtëzakonshëm, që nuk arritëm dot kur ta shpjegojmë deri në fund me qytetarët. Dhe nuk arritëm madje as ta fusnim në rendin e ditës. Dhe kjo është diçka që kam përshtypjen që ka influencën e vet në rezultatin që morëm. Unë besoj shumë se një fushat elektorale duhet bëhet veçanërisht mbi programin. Dhe Shqipëria nuk është se nuk ka rekorde. Mos ti kapim përciptas, si të qëndrojmë tek listat. Jo përciptas, jo. Unë i përmend dhe pastaj ju mund të përmendni gjitha pyetjet. Dhe Shqipëria tashmë ka një traditë, ka dhe precedent kur ka pasur fushat të debatohet me programet. Dhe besoj është mënyra më e mirë për të bërë dallimin midis partive, për çfarë qëndron njëra, çfarë qëndron tjetra, çfarë ka arritur njëra, çfarë ka arritur tjetra dhe çfarë premtojnë të dyja partitë. Sigurisht mund të ketë diçka tjera. Marrëveshja midis zotit Basha dhe zotit Rama u keq interpretua. Nga kush? Nga të gjithë ata që kishin interesin për ta keq interpretuar. Dhe ka pasur shumë faktorë për ta bërë një gjë të tillë. Por edhe këtu ne nuk arritëm të sqaronim dot deri në fund, ose bëm më të mirë për ta sqaruar, por nuk besoj se njerëzit e kuptuan dot deri në fund për çfarë ishte kjo marrëveshje. E kjo është diçka që ne i detyrohemi shqiptarëve. Ishte një fushat që ishte përgjithsisht shumë e shkurtër dhe që Partinë Demokratike e kapi menjëherë pas protestës së çadrës. Këto janë rrethana ndoshta lehtësuese, po asnjëherë shfaqësuese dot deri në fund. Mendoj të gjithë bashkë duhet ishim përgatitur më mirë për këtë fushat. Ti marri me radhë, listat. Ju jeni sekretar organizativ, kur e mësuat vesh listën? Para? Për para. Ju ka thirrur zoti Basha dhe ju ka thënë që ju nuk do jeni, meqenëse jeni një nga 4-5 njerëzit më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, ju nuk do jeni në listën e kandidatëve. Mund ta them se besoj gjëja ka kaluar. Kam pasur bisedë me të ku ma ka njoftuar këtë gjë duke më kërkuar që të qëndrojen sa orë para mesnatës kur u dorëzua lista? Diku nga paraditja e asaj dite. Po, dhe në konceptin e tij listën ja u tregoi apo ju tha vetëm ju nuk do jeni? Kam përshtypjen që jo, unë nuk e kam parë listën, kam pyetur vetëm për disa qarqe të caktuara. Nuk e kam parë listën se kam përshtypjen që zoti Basha vetë ishte duke punuar për të, pra dhe ai nuk e kishte atë në variantin final, por nuk ishte ky qëllimi. Ai mendonte që disa pozicione ekzekutive të partisë, sekretariat, edhe shefi kryetari i forumit rinor etj, për shkak të natyrës punës dhe për shkak të fushatës që ishte shumë e shkurtër dhe ne deshim të angazhonim të gjithë njerëzit kudo në çdo cep të territorit për një kohë kaq shkurtër, ishte më mirë që ta përballonin fushatën nga pozicione drejtuese dhe të mos futeshim personalisht në fushatë, sepse ndryshe besoj do fokusoheshim vetëm në zonën tonë. Këtë bisedë unë e kam bërë me të. Dhe ju duk bindse apo thjesht ishte i pakënaqur nga ju? Jo, nuk ka qenë fare, përkundrazi. Do thoya që në një mënyrë është dhe vlerësim kur kryetari i partisë të kërkon që ti të merresh me fushatën e gjithë Shqipërisë. Nuk ishte çështje pakënaqësie, ishte çështje koncepti që ai e kishte për këtë gjë. Dhe ai ishte i bindur në konceptin e tij. Se duket pak do në një republikë parlamentare. Kjo është vlerësim kur nuk hyn në lista, kur fare mirë për shembull mund të ishit në listën e Tiranës, në një vend fitues dhe ta kishit të ndiqnit gjithë Republikën. Mund të ishte edhe kjo, pa diskutim. Por nëse ti je në listë, tani i themi gjëra drejt, ti merresh me zonën tënde. Kjo është e vërteta. Kur ti je në qendër, je për gjithë Shqipërinë dhe mund të merresh me të gjitha llojet e problematikave që ju e dini që në një fushat janë të pafundme. Kjo ka qenë biseda që kemi bërë me të. Me qënë së pyetës. E qartë, lista tashmë është bërë publike, madje dihet dhe kush do jenë deputetët, sepse ka një muaj që zgjedhjet janë kryer. Sipas jush, kush duhet të ishte nga ata që s'është dhe kush nuk duhet të ishte nga ata që është? Mos më kërkoni dhe nuk mundem do të them gjëra. Po ka nga të dyja
kategoritë që nuk duhet të ishin dhe që duhet të ishin, por nuk janë. Shikoni, për ta bërë më mirë dallimin çfarë mendoj unë personalisht, megjithëse kjo pak vlen tashmë në këtë pikë, unë besoj që shqiptarët janë një popull thellësisht jo i politizuar, por i dashuar në politikën. E them këtë sepse pavarësisht se nëse ti del në rrugë dhe bën një sondazh me këto, jam shumë i sigurt që 80% e njerëzve që pyeten, të anketuarit, do të thonë që, shiko, politika na e ka sjellë më tundës. Ne nuk duhet të merremi me politikë. Këta politikanë gjithsej, majtas, zjathas janë të tillë, dhe ky vend është për të ikur, dhe ky vend është për të mos jetuar më. Kjo nuk duhet të japi një përshtypje të gabuar që këta njerëz nuk e duan politikën dhe aq më tepër që nuk e ndjekin politikën, përkundërse. E ndjekin dhe e ndjekin me shumë kujdes. Dhe unë besoj që listat e një partie politike duhet të jenë lista politike në radhë parë, por sigurisht edhe me prurje për ta freskuar, edhe me prurje nga sektorë të ndryshëm, nga fushat të ndryshme, njerëz të cilët janë njerëz publik, aty ku militojnë, aty ku japin në karrierat e tyre, në pozicionet e tyre. Ndërkaq po të shikosh listën që Partia Demokratike propozoi, ishte një listë që tentoi të fuste njerëz për herë të parë. 80% e tyre njerëzve që janë futur atje janë, në mos gaboj, kjo është statistika, janë njerëz që nuk kanë qenë ndonjëherë deputet. Jo se nuk janë marrë me politikë, por nuk kanë qenë ndonjëherë deputet. Edhe ky koncept qëndron, sepse për sa kohë njerëzit thonë që janë të mërzitur nga politika, është domosdoshme që ti të përgatitësh një ofertë re. Jemi në marketing politik, dakord? Në marketingu politik e ka dhe këtë. Por besoj që mund të kishte një balancë më të mirë midis dy koncepteve. Kjo është për të mos folur për emra, se realisht jo se secili prej tyre në thelb meriton që të jetë deputet. Problematika ishte që pse arritëm të fusnim aq pak, duhet kishin futur të tjerë. Por nuk është çështje që ata që janë futur në lista, që kishin vende të sigurta, nuk meritojnë të jenë deputet. Se secilit për tyre, po të shikosh në mënyrë individuale, mund të thuash pse jo. Dhe janë njerëz që në përgjithësi kanë karriera të sfikatura. Është konsultuar kjo listë me zotin Berisha në ndjenin tuaj? Nuk jam në ndjeni as për një përgjigje po, as për një përgjigje. Nuk kam informacion për këtë gjë. Në qartë. Por gjithsesi lista ju e përmendët si një nga shkaqjet, ndërkohë e përmenda unë nga shkaqjet sepse në përgjithësi këto besoj edhe shtypja e ka trajtuar tashmë një çështje të tillë. Dhe besoj që analiza duhet të merret veçanërisht me listën për të kuptuar realisht, tutje mendimit tim personal, si Enno Bozdo apo sekretar organizativ, realisht ku qëndron. Ishte lista vërtet e rëndësishme, apo ishte pak e rëndësishme, apo ishte as pak e rëndësishme për këtë zoti Bozdo donë, sepse ka një perceptim donë që në 2017 zoti Basha luftonte për të zgjedhur edhe de facto në krye të Partisë Demokratike dhe nuk e kishte garën me zotin Rama. Një element që e ushqen këtë logjikë është fakti që gjithë zërat që e kishin kundërshtuar, qoftë publikisht, qoftë në brenda strukturave të Partisë Demokratike si Topalli, Bregu e tjerët me radhë, donë të gjithë u fshin, pavarësisht kontributeve, pavarësisht se çfarë përfaqësojnë. Ka opinione të ndryshme për këtë gjë dhe sigurisht që secili ka, kur i thonë, mendjen e tij për ta interpretuar këtë fakt në mënyrën më të arsyeshme që i duket atij. Unë besoj fort që zoti Basha ka qenë thellësisht interesuar të fitonte zgjedhjet, sepse po t'i fitonte ai do ishte kryeminist sot. Dhe nuk besoj se ka shtys më të fortë se sa kjo për një njeri i cili tashmë ka një karrierë politike. Dhe nuk besoj kur, më duket gati teori konspirative, kur dëgjoj opinionit të tipit që shikoni se zoti Basha pranon humbjen vetëm për të eliminuar armiqtë e brendshëm të tij në Fonjza. Nuk besoj kjo, që ka qenë kjo, fare. Jo më kot ju fola për konceptin e ndërtimit listave, sepse lista janë dhe oferta që ti i jep
publikut, opinionit publik. Dhe zoti Basha hyri me një ofertë caktuar. Pastaj, nëse ishte oferta thellësisht e gabuar, apo ishte pjesërisht e gabuar plus shkaqe të tjera, kjo ngelet për tu parë edhe... Por gjithsesi e gabuar është. Tani, nëse ju donit që të shkëpusni pa tjetër fjalën e gabuar nga unë, nuk e di. Nuk është pra, luani brenda shedot, brenda nuancave të gabimit. Ose thellësisht e gabuar, ose pjesërisht e gabuar. Jo, thash, shikoni, në mendimin tim personal, lista duhet ishte edhe më e fortë politike. Kjo ishte ajo që unë ju thash. Kjo nuk do të thotë që po të ishte lista thellësisht politike, ne do merrnim një rezultat më të mirë. Unë këtë ende nuk e di. Realisht nuk e di. Dhe nuk besoj se kjo është një përgjigje që ti mund ta marrësh qoftë në 2 muaj apo 3 muaj. Po them këtë. Ne besoj do filloj një proces analize ku unë personalisht, kolegët e mi, zoti Basha vet, do doj të dëgjoj të gjithë antarët e Partisë Demokratike, strukturat, sepse dhe realiteti në ndryshme. Realiteti në Shkodër nuk është njësoj se realiteti në Sarandë, për të marrë 2 skaje. Dhe kjo gjë pastaj do të na japi realisht një sens... Po ky analizë ndoshta do ishte më mirë të bëj para zgjedhjes së kryetarit, përse gjithë ky nguc i zotit Basha për tu zgjedhur. Një analizë të tillë, sinqerisht të them, një analizë të tillë për të qenë serioze do të kërkoj disa muaj. 3 deri në 4 muaj. Dhe një analizë të tillë sigurisht nuk mund të filloj dot në ngusht. Është e pamundur. Në rastin më të mirë do të filloj në fillim të shtatorit. Dhe nëse do bëjmë ashtu siç duhet bërë, dhe unë shpresoj që të ndodhi ashtu siç, ku çdo gjë të dëgjohet dhe të gjitha pastaj të kuantifikohen, dhe thonë po, ne patëm këtë lloj problemi dhe ky problem solli këtë lloj çedimi. Dhe ky çedim na kushtoi kaq vota këtu. Kjo është mënyra më e ndershme që këto gabime mos përsëriten më, sepse do zgjedhjet tashmë janë të mbaruara, janë të ikura. Ne duhet ta tresim apo përtypin këtu humbje larg emocioneve dhe larg hedhjes së gjyleve apo çashave nga llogoret reciproke. Pra, ky është një proces që do të zgjasë disa muaj, nëse duam ta bëjmë serioz. Përse nuk ndoqi zoti Basha, ju ose më saktë, ju do ta pranoni të dojnë, për të përgjigjer pyetjes tuaj. Që zgjedhja e kryetarit të ndodhte pas analizës, po, është ky një opsion, pa diskutim. Por çfarë sjell dhe çfarë merr dhe çfarë lë me këtë? Kush janë prot dhe kush janë kundrat? Bën një analizë, e fto situatën brenda partisë dhe ke mundësi pastaj edhe më shumë opsione. Sigurisht kjo është pro. Nga ana tjetër, PD-ja nuk është në situatën që mund të tolerojë një 6 muaj tjetër pa kryetar. Sepse në shtator fillon parlamenti, në shtator duhet fillojë lufta parlamentare. Kjo është thellësisht. Për të mos u marr pastaj me çështje tjera që janë po kaq shumë të rëndësishme dhe të vlefshme, siç është për cilat do flasim në pjesën e dytë të emisionit pas një hapësire të shkurtër publicitare.